ka që pa kilometrë katëror, ka ka që shumë njerës, për të ndarë këtë tokë në dy shtete, tërësisht të shkëputur nga pjesa tjetër e botës. Qka është Gaza, ku shjeton atjerë? Pas sulmeve brutale të Hamasit me shtatët orë në Izrael, ku mbetën të vrarë rrëth 1.400 persona, Izraeli është duke u përgaditur për fazën tjetër të luftës kunder Hamasit. E Ndërko që në fazën e Partë kësaj lufte ishin dhe në fakt po vazhdojnë tjenë sulmet vazhdojshme aerore në ripin e gazës, ku dihet se deri më tash janë të pakten 2450 viktima, Izraeli është duke grumbulluar trupa dhe pajisja ushtarake në kufim me enklavën që kontrolot nga Hamasi, duke pare lajmruar rrëth 1.1 milion banor nga veriu i gazës që të evakuohen, pasi, si që thamë, vendi është duke u përgatitur për një ofenziv toksora atje. Gjithë të se, si, ne në vazhdim do të flasim pak më në detaje për gazën. Pra, qka është gaza, ku shjeton atje, në qfar kushtë të shjetohet atje, dhe do të ndalim i pak të historie e këti vendi, aktualisht më i përfoljuri në botë. Pra, si që dhe po e shihni të harta, Gaza është një rip i ngusht toke, nga e ka marrë dhe emrin rip i Gazës. Ka një gjatësi prej 21 km dhe gjërësi prej vetëm rreth 10 km. Në përëndim, ku vizot me detin me zdhe, në jug me Egyptin, kurse në verin dhe në lindje me Izraelin. Ka rreth 2.2 milion banor që jetojnë pra në këtë hapsir prej 365 km katëror. Ndryshe njët edhe si vendim me popullësin më të dendur në tokë, pra pasin në kaq pa km katëror, ka kaq shumë njerës dhe djet se rreth 1 milion prej tyre janë refugjat. Kemi edhe në hartë ku duken, to pikat me njërë gri janë kampe refugjatës, janë dikur rreth 8 kampe. Shumica dërmuese e popullësis në këtë vend janë shumë të rinjë. Si pas organizatës botrore të shëndecis, rrëth 50% e njerëzve janë në moshën 18 vjeqë. 98 dhe në 99% të banorve i përkasim besimit islam, ndërsa pakica janë të krishtel. Nëse shkojmë pak të historia, Gaza ka qenë shumë të shka. Bazë egyptiane, qytet mbretrori filistinve, pjese për andorisë osmanë për një ko shumë të gjatë dhe më pas rajon në kontrolin e Britanis. Gara më e fundit për këtë tokë ka nisur në fund të luftës e dytë botrore, kur hebrejnë të ikur nga Evropa dhe të mirë i holokaustit, ishin në kërkim të një srehimi. Ato ishte kryuar dhe plani o këbës për të ndarë këtë tokë në dy shtete, një për hebrejnë dhe një për popullin arab. Por, shtete Izraelit u themelua shumë shpejt, pra në vitin 1928, ku më shumë se 700.000 palestinez u larguan apo u dëbuan nga këto toka. Pas shpalljes shtetë të Izraelit, ishte fillimisht Egjipti që e sulmoj Izraelin përmes ripit të gazes. Izraeli fitoj por gaza mbeti në kontrolin e Egjiptit, duke u bërë kështu një rajon që priti shumë refugjat gjatë vitev. Më pas, në vitin 1967, nisi ajo që njët si lufta gjasht ditore mes Izraelit, Egjiptit, Jordanis dhe Siris. Në këtë konflikt, Izraeli pushtoj gazën dhe mbajte atë për gati 20 vjetë, deri në vitin 2005. Më pas tërhoqi trupat dhe kolonët e ti dhe që atëherë ka pasur regullesht armiqësimi dis Izraelit dhe fraksioneve palestinese përfshirë Hamasin. Në vitin 2006, ishte Hamasi që i fitoj zgjedhjet në këtë rajon, që janë edhe zgjedhjet e fundit që janë mbajtur duke marur vendin në kontrolë. Ky grup e konsideron Izraelin si një shtet të palit dhe një fuqi pushtuose në Gaza, dhe ndryshë nga grupet e tjera palestineze, si që është autoriteti palestines, Hamasi ka refuzuar vazhdimisht të angazhot me Izraelin, duke marë dhe përgjeqësi për shumë solme nda Izraelit që janë bërë në dërvite, dhe duke u cilësuar kështu si një organizatë terroriste nga shumë vende për fshirë shtetet e bashkuara, bashkimin evropian dhe Izraelin. Diçka tjetër me të cilën Gaza për balet në dërvite është një blokad, ku pavarësisht tërheqës e Izraelit nga vendi, që nga viti 2007 Izraeli ka mbajtur kontrol të rept në bikë të teritor për mes një blokade toksore, aerore dhe detare. Pra për gati 17 vjetë, Gaza ka qenë po thuaj se tërsisht të shkëputur nga pjesa tjetër e botës, me kufizimet të rënda në levizjen e malrave dhe njerëzve. Kjo blokadë është kritikuar vazhdimisht nga organet ndërkomtare për fshiro këbën pasi që ka pasur ndikim shumë të rëndë në kushtet e jetës në Gaza, duke eminuar ekonomin që ka rezultuar në papunësi të lartë, pasiguri ushqimore dhe varsin nga ndihmat. Pra kushtet e jetëses në këtë vend janë të të mershme, Gaza njët dhe si burg me qil të hapur, ka nivellet e papunësis më të larta në bot, me gati gjysme në popullësis të papunë, nërsa më shumë se të 10% e banorve jetojnë në varfri. Me gjitha të, kushtet ato janë përkeqësuar dhe më shumë së fundmi, pra që kur Izraeli shpalli rrethim të plot në hakmarje për sulmet e hamasit, duke mos pasur as furnizimet thelpsore si ushqim, karburant dhe ujë. Djetë ka pasur disa ndima që kanë arritur deri në Egypt të destinuara për gazën, por deri më tash këto ndima nuk kanë shkuar në enklav. Ndërko, mos të që numri i viktimave aty sa shkon e rritet dhe në sfond duket se nuk ka enden do një zgjidhje.